Që 5 vite në studiot televizive vazhdimisht flitet se si partia Guxo nuk ekziston. Tash në prag të zgjedhjeve nacionale na pas kanë shpallur se jemi shu si parti. Për koincidencë, unë jam në takim të zgjeruar me strukturat e partisë Guxo në Mitrovicë. Besoj që gjithë ata që e shohin këtë përbërje të Guxos në Mitrovicë mund të thojnë se Sikur mos të ishte duartrokitja, ndoshta do të thoshin se është e realizuar me AI. Këtu kemi strukturën e Guxos, bashkë me të shumë shpejt edhe shtabin zgjedhor, tung e bofshit nga Guxoja në Mitrovicë.